shkarkoni aplikacionin e ri. Përputhen, e gjeni në App Store dhe Google Play. Jemi kthyer në pjesën e dytë të programit ku do të ndalemi në momente të tjera me të tjerë protagonist, por përpara kësaj do t'ju jap disa informacione për Bini Profesional. Kompania Bini Profesional operon në tregun shqiptar prej 12 vitesh në fushën e bukurisë me tregtimin e produkteve të parukerisë dhe kozmetikës, si edhe pajisje apo arredimin e qendrave të spa-ve dhe salloneve të bukurisë. Sot do të ndalemi tek linja ekskluzive për kujdesin estetik tek meshkujt. Linja e parë është Nishman, më e shitur aktualisht në rajon, përmban mbi 80 lloje produktesh të kujdesit të meshkujve, si shampo, stilues, flokësh, vaj aromatik, përkurimin e mjekrës e tjerë. Linja e dytë është Rich by Rick Ross, nga këngëtari me famë botërore Rick Ross. Produktet e kësaj linje luxury përbëhen nga havjari, shampanja dhe kafe kona, duke i dhënë 5 yje kujdesit për veten tek meshkujt. Vlen për të theksuar që çmimet janë ekonomike në raport me cilësinë që kanë produktet dhe kompanisë Bini Profesional, e cila gjendet në 3 vende, në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Produktet e kësaj kompanie mund t'i porosisni online edhe në faqet e tyre të Instagramit që i gjeni të poshtënuara në ekran. Dhe do të ndalim tani tek dy protagonistë të tjerë. Ana dhe Fatjone, në fakt ka qenë një dyshe që kanë rënë shumë në sy që në fillimet e përputhen. Ajo historia juaj, marrëdhënia juaj në fakt krijoi shumë pritshmëri tek ne, tek publiku, menduam se do të shihnim një çift të mundshëm. Megjithatë, në një moment të caktuar ju u shkëputët tërësisht nga njëri tjetri. Megjithatë, gjatë gjithë kësaj kohe ju keni treguar gjithmonë mbështetje për njëri tjetrin, duke thënë që njëri tjetri nuk do ta hidhnet kurrë poshtë. Për asnjë gjë, pra një lloj miësie, një lloj shoqërie ka mbetur mes jush, të themi. Megjithatë, nëse ka gjëra që ju ndoshta ja keni thënë njëri tjetrit, por tani duhet t'i thoni edhe në syrin ton, do të kemi këtë përballje mes ju të dyve. Ato çka kemi fol në studio, s'është kemi. Ishte dyshja më seksi, Leri, ato çka kemi fol. Çifti i parë që ne menduam se do të krijojë këtë përputhje, por në fakt nuk ndodhi kështu. Megjithatë, do shihni një insert, të kujtoni edhe një herë ç'keni bërë ju të dy, edhe pastaj shohim insertin. Po, na duke se kur ka ndodhur 10 vjet. Sa shta prisja me këmë të mbarë, më sa nisja me spaqën të lirë. Ishte diçka simbolike. O vërdalaqe, qa patet? Vlon një të reqe që mund të kenë. Mu është një lidhje shumë e bukur. Kemi ajtë të ngjashëm, sa është e frikshme në njerë. Një gotë, nuk mund të përkëdhërit me shumë, që do dhe i mashë. Sepse ty dhe mua në qeshë në sytë, nuk mund të sa duhet. Do ndryshoja gjëra nga vetja ime për një person që unë e shikoj që do ta kem në të ardhmen ose person të rëndësishëm si rasti konkret Fatjoni. Ja, për një shansë të dy, nuk të ullë bërërin, por të tregon një burë. Ty të ndafi nuk është për ty, por që ty pja vërësh anë. Ajo më jetra më përket, më atë përket të. Në me disë nuk është se këmë dhe më bapa s'kira dhe një disi e kuptohet, por që mua bëqio. Ato e ti, që më do ndryshet disa gjera për ty, ti për mua, dhe mësa të minimum do t'jep jako. Nuk do të thëja presë quna dhe okay. Unë me anën jam shkëputur, unë ka dalë me Melisa, s'ka pse ta bëj atë veprim që bëri rat pa dhënë, fusi me pllë me tik në emisioni. Po ti më jep premtimin, mua i vetë tjetër këtu. Fatjon Kuqari, në momentin që unë jap një deklaratë, po një mashkull që ka pak burni. E di shumë një burnim tim aty. Pikërisht, nuk e tregove në rastin. Çfarë nuk tregova? Nuk e tregova. Çfarë nuk tregova sa bën takimin dhe ne. Nuk e tregova, a të mbaroi çikun? Që jemi për gjithë, jemi. Po të bëj një pyetje shumë të thjeshtë, kush na ka besuar fitjen e të dy? Ti e ke besuar? Po pyes ty. Po isha duke folur unë. Ti e ke besuar kë? Ti e ke besuar kë? Ka gjithë ta pranosh. E ke besuar sepse Fatjoni nuk i la vot vetes, unë kisha respekt për të. Kur janë gjithë to. Te ngesa mund ta quaj një disë nesh. Çfarë kërkon na mua se pse kuptoj? Që nuk ka rëndësi, do të kemi një marrëdhënie bashkë apo nuk do të kemi, ai do të jetë gjithmonë pjesë e jetës time. O fat jam kuqari. Ulëm prapë si në 4 minutë që në tonë të parë. Qa ndisi e këta një që jemi këshu? Të sheshuar a gjyra, gjyra ka marrë fund me ko? Shiko, ti di shumë ishë, historia jo me... Se të gjoj, se po të qo? Historia jo në ka marruar, shumë po, kome, më kuptohet të tani... Po që si dhe ka kjo me këti që të pyta? Nuk më duk shumë e kuptim për balja me nesë të dyve, se nesë kemi pas në njërë mos marveshje dhe nuk është se pra fund një botës, kemi fol, kemi pas kontaktet, më kuptohet? Pse ma ke bërë unë follow? Qa të kam bërë?
Unë follow. Unë i follow? Po kështu e mendova atë arsyeshme. Jo, dua një shpjegim, një arsye. Se di. Jo, s'ka ashtu, se di. Jo, realisht ashtu e ndjeva, ashtu e bëra. Po le tani se kanë kohë këto, ashtu e ndjeva, ashtu e bëra. Një përgjigje më konkrete. Shiko. Na rregullo atletet se kështu të vijon ti kur si. Përderisa ti më ke marrë telefon për atë pjesë. Po, nuk më dhe përgjigje. Don po të bëj të njëjtën pyetje. Nuk të kam dhënë përgjigje ty personalisht, mendoj se do ta jap këtu pse. Thjesht ashtu e mendova, mendoj se janë shumë bërë shumë gjëra që mua nuk më pëlqejnë që personat më dëgjojnë tani tipas. Do të thonë dikush tjetër në shoqërinë time ta ndjek ta bëj. Mendova thjesht një respekt që kemi si jetë, sepse un kam parë shumë gjëra të tipit. Padrejta janë, s'mund të quaj, por që mos respektimin në shumë gjëra, më kupton që mua s'kam pëlqyer. Nuk të kam respektuar. Në anën e parë kur ka qenë dhe pastaj çka kam parë në vazhdimisht. Nuk të kam respektuar. Edhe po kush e mendoj unë? Po flet shumë për ciptazi dhe jo konkretisht. Ku nuk të kam respektuar? Shumë mendoj unë se më jep një arsye. Ku nuk të kam respektuar? Sepse nuk mund të përcaktoje të flas më për këto gjëra, sepse un po të bëj një pyetje, na kanë ulur për një përballje dhe un po kërkoj ta përgjigje. Kështu që minimumi që mund të bësh është për respekt programit, atyre që na ndjekin, njëri tjetrit në fund ditës. Respekt për radhë parë veten time. Po pikërisht, vetëm njëri tjetrit. Dhe po të them, më jep një përgjigje. Do kam marrë, më ke marrë në telefon në momentin që kam hequr në Instagram. Edhe më ke thënë pse. Po. Unë nuk ta kam thënë pse. Tani pretendon ta them këtë. Po, pretendoj. Po nuk ta them unë. Kështu mendoj unë se ti, domethënë thjesht bashkë mund të kemi një lloj mirësie, si ta them, respekti. Ashtu ka qenë. Në sipërfaqe dhe në largësi. Por që të ti është e rrethi. Se po të më kesh afër të ndohesh, ku qëndron problemi? Nuk këtë di shumë mirë që unë s'ndohem me problemi, pse nuk flet konkretisht, po i bie si Magellani. Po i bie si Magellani sepse s'duhet t'ia përgjigje dhe s'po ta jap sepse përfshin njerëz të tjerë dhe nuk dua të përfshin njerëz të tjerë. E kupton? E kuptova. Nuk e kuptove, jo në rastin tën lidhjen e fundit, s'ka të bëj fare me këtë. Për atë zot s'ka. Unë me subkoshien dhe me vetdije nuk di të kem bërë ndonjë gjë, kështu që unë përderisa po ta kërkoj si përgjigje. Që di pse është më keq akoma. Se kur bën gabime, më dëgjo. Të paktën i kuptove di çfarë ke bër. Në momentin që nuk bën gabime dhe pret një përgjigje nga personi që ke përball. Po ja, të le të flas. Jo, s'do të le të flas, se s'po më jep përgjigje. Okej. Kur nuk bën gabime dhe quan që ti s'ke bërë asnjë lloj gabimi, atëherë ti je ky ose kjo. Jo, ky nuk je ti ose kjo. Njeriu kur të bën një pyetje, minimumi fatjon kuqari je përgjigje dhe thot gomari çalon nga kjo këmbë. Kupton? A, nëse ti s'ke dëshirë, i bie që këtu ka diçka pse njeriu nuk ka dëshirë. Po pra, ka diçka. Njeriu nuk ka dëshirë për një arsye të caktuar, jo kot nga hiçi. Zgjo e mund dhe nuk kam dëshirë. Për arsye të caktuar gjisesi, nuk kam. Gjithsesi, unë dua t'i bie shumë shkurt dhe më thuaj ti kë do të parën. Do faleminderit apo më fal? Edhe do të argumentoj unë pse. Se besoj se asnjë nuk hyn jo, në punë. Jo, ta shpjegoj unë. Jo, jo, s'ka lidhje, jo. Fare, nuk do bëhemi. Jo, do të thosh një gjë të keqe më mirë. Nuk do të çoj ftesë pas kësaj, pa merat, por. Faleminderit. Unë me nderi qofsh dhe deri të ndjek të gjithë jetën more djal. Por më thuaj kë do nga këto të dyja. Kë dush ti? Okej, okay, mirë. Po e nis me fal. Fal që ndoshta nuk dita të sillesha në mënyrën e duhur dhe normalisht në rrugtimin tim duke qenë në përputhen si të gjitha gocat apo si të gjithë ato që do vinë pas nesh, kam bërë gabime të caktuara sepse i tillë është formati që normalisht duhet dalësh me... Një sekond të barët dërën në fund. Ok, barët të do t'jap një përgjigje. E di përgjigjen të ndë, mos ma je fare. Si është më dëgjo mua. Po, po, më dëgjo mua dërë në fund dhe da të regojmë karakterin ty. Faleminderit. Dhe normalisht, unë mund kemë bërë një, 2, 3, 10, 100 gabime. Në regull, dhe thjesht unë, emocionalisht dhe si njeri, duke qenë se të respektoj, pavarësisht të gjithave, duhet të të kërkoj një ndjesë. Ta thash. Ore, më lërë të mbaroj, ore, fatjon, po që pas ke qënë, më dërzi. Në regu. Ua. I shepa. Falë. Dhe... Mikrofon. Dhe... si njeri, po ta shpjegoj dhe njëherë, po të them një më falë. Dhe faleminderit për të gjitha emocionet e bukura që në një formë ose në një tjetër bashkë përjetuam këtu. Normalisht ti ke qenë person që mua më ke fal emocione dhe dua të them faleminderit. S'ka rëndësi sa zgjasin. Të gjithë e dim që lumturia nuk është e pafundme. Normalisht. Është me pikatore dhe na duket si shumë. Kështu që për ato pak emocione që ti më ke dhënë ose shumë emocione që ti më ke dhënë, dua të them faleminderit. Faleminderit dhe ti. Për ato pak që sa kemi kaluar. Mbaroj.
Po si ja pritur rikthyem në fillimet e përputhen, po do ndalem vetëm pas pak tek ju të dy edhe tek kjo që sapo ndoqën, sepse tani duhet ju japet edhe disa informacione për Zen Diamond. Yjet e mëdhenj të Hollywoodit nuk gabojnë në zgjedhjet e tyre. E kemi parë të prezantohen duke mbajtur vetëm diamantet e përzgjedhur të Forever Mark. Sot nuk kemi pse i kërkojmë larg. Zen Diamond na e ka sjell më afër se kur. Zen Diamond, përfaqësuesi ekskluziv i diamanteve më të përzgjedhura në botë, hap për herë të parë showroom-in e tij në qendër të Tiranës, në rrugën e Durrësit pranë sheshit Skënderbej. Plot surpriza dhe ulje deri në 50% ju presin në Zen Diamond. Mos harroni të merrni dhuratë parfumin Diamond për blerje mbi 349 euro. Me Zen shkëlqen. Dhe ti rikthehemi anës edhe Fationit, Tomi dhe Xheri, gjithmonë që në fillimet e këtij programi këtu keni qenë. Vazhdo ti Ana Pi, po ndërkohë Fation pse ka pakun e frizit? Deri qylit. Ja, vazhdojmë këtu. Fation kuqari. Hedhje kputësh, shuplaka, mes jo të dyve. Gjithçka e kemi parë. Fation pse ka qenë prerë në marrëdhënie me anën? Nuk jam i prerë, po jam i mbyllur gjëra. Edhe nuk ka shpjegim, çfarë do shpjegojmë ne? Ju keni treguar mbështetje për njëri tjetrin. Nuk duket se shoqëria juaj do të vazhdonte pavarësisht se nuk u krijuan një lidhje. Ndërkohë që kanë qarkulluar edhe zëra të tjerë që thonë që as kjo marrëdhënie shoqërore nuk është më mes jush. Kishte respekt, më kupton asgjëm tepër sepse si ja thashë shpjegova dhe anës aty. Kam gjëra që mua nuk kanë pëlqyer. Jo, problemi, unë mendoj që Fationi ndikohet shumë nga fjalët që mund t'i flasin rrethin shoqëror. Absolutisht jo. Nga konkurrent, ish konkurrent. Apo të tjerë me radhë. Nuk ka të bëjë fare me konkurrencë. Huti kuqa dushmën, po mos më fol për dikë që e njoh dhe kam kaluar 3 muaj ditë këtu. Të lutem Fation. Aman, të keqen. Ti ke thua këtë keti. Pi pak frizë emra ime dhe që të relaksohu. Nuk jemi këtu për të pajtuar apo për të përqafuar. Ti çka keti që ti thua e njoh e njoh. Ktu jemi thjesht për të sqaruar ato gjëra që ndoshta publiku ne gjithë konkurrentët janë kurioz. Kaq. Secili nga ne mund të ketë vazhduar jetën e vet jashtë. Po këtë po i shpjegoj borës. Po pse të vini natë, se unë jam shumë i qetë. Vini natë, i natë për ty. Për çfarë do më vi më Fation? Unë po sa pa, nga zemë. Po që pa të dote, që ka vjo? Po ana, pse më bërë të super gjirë. Po duke të më kam kutë alkohol brënda. Unë kam diçka. Të them një herë dhe unë e kam diskutuar njërë me anën, kur për çfarë nuk kam betë shefi në fillime, do më thënë kur jashtë, i kam thënë kështu. U është diskutuar. Të shikoj, dhe unë në momentin që s'dua të kemë në rrethin tim, nuk t'jap sjarim. E di se s'jap sjarim. Sepse unë kam diçka, do me thënë, pavarësisht se dukem në natyrë shumë i ftohtë, po unë do me thënë, jam tip që, aq i ftohtë sa dukem, po jam shumë ndryshe brënda, më kupton, dhe unë po të flasë me anën, ndoshta vetën e ima pikë që në më bëmë miku, s'dua më, do bësh pa tjetër po folim po i vash fundi, kam lënë fundi dhe mbydhet kjo etapë, e kupton, për mua. E kupton, bën, pas ta e mbydhë. Të kam, unë e dhe shikoj, po nuk do të fjem afra dhe njëri nuk jam pasyë, nuk jam shpjegim, sepse Fation Ana, mes ju të dyve, çfarë ka? A ka mbetur një shoqëri apo jo? Respekt. Ora, unë i bëra dy pyetje që nuk mora një përgjigje që pse. Kështu që automatikisht që të sqaroj diçka shumë të rëndësishme. Unë nuk po i kërkoj Fationit as shoqëri, as lidhje, as përputhje, as përleshje. Ulëm aty dhe normalisht diskutuam disa gjëra që Unë si anë ndjeva të them faleminderit dhe më fal dhe arsye ti dhash. Një sekond. Ose ti po bën tani sigurisht kraut e tu ku kemi qenë fillimet tona. Unë nuk e di po shkulja flokët, qetësohu më Fation, ka asgjë, jo. Avash i herë. Po ja, ja, uli ja, tu. Ja dhe kjo gjë më pëlqen tash. Një nga ato arsye të kjo. Që ta ulësh edhe një atë 1% respekt. Unë thjesht, një nga arsyet është dhe kjo që bësh arrogante kur s'duhet. Nuk po bëjmë arrogante, po bëjmë Çrëm si ka, po të them edhe një herë, më dëgjoj një sekond. Jo ty po. Ana e ka me tonë respektoj, do të thënë, ti di shumë mirë që unë do të kam respektor familjarisht, që do të thotë komplet familjen tënde, duke filluar nga burrazërt e tu e me radhë. Po. Respekti im për ju, do të thënë si familje duhet gjithmonë, ama në shoqërinë time ta thash jo, dhe unë prapo të them, po dëgjoj ta mbaroj, të lutem. Po kërkon njeriu që të jem pjesë e shoqërisë tënde, mos e këtë s'po kërkon. Se ti, do të thënë, po i bie me spa, me spa dhe po i mbaroj, nuk po i bie me spa. Po Lali, se kur unë nuk kam kërkuar asnjë shoqëri. Më ka ndodhur pjesa unfollow, të kam marrë në telefon, të kam pyetur, nuk më dhe përgjigje, më kujtua dhe këtu. Të pyeta, herë tjetër ti kam rënë telefonit, në rregull. Të kam shkruajtur herë tjetër. Po në rregull pra, e lam. Jo, jo, du përgjigje. Jo, jo, absolutisht, jo. Kështu që? Jemi në rregull. Atëherë kjo nuk është shumë gulë shkurë në një vënd. Se në momentin që ti nuk e të shirë të kjesh jetën të ndë një person, si mik, si asgjë, nuk të intereson se çfarë ka ai me ty dhe pse të ka mbetur peng që ai nuk ta shpjegon, nuk ta. Ose po ti ja ulesh me njëri aty dhe i thua dy gjëra, apo do vesh të rishti hu. Se s'po e kuptoj.
Si? A ula aty. Po. A duhet bëja një ballafaqim me të. Ai s'ka dëshirë lërë mbyll aty. Në momentin që ti nuk ke dëshirë se po mbyll tani se po. Ama Fatjon, hajde bëjmë ballafaqimin. Jo, jo, ishte për marrëveshjen. Nuk ka të fare donte njëri apo tjetri. Unë mendoj që Ana ka një farë interesi për Fatjonin. Qoftë miqësie, qoftë diçka tjetër, unë jam zemra për mendjen e saj. Po, me drejtë. Po mirë, pse e merri? E përmendoi me një fjalë. Se ajo egocentrizmi juaj këtu dhe i Fatjonit dhe i Anës dhe i shumë të tjerëve dhe i gjithë juve që jeni këtu bashkë, ka qenë dominusi në gjithë këtë vit që kemi parë këtu. Po sa qejf do kisha, domethënë të ishte një vajzë që thoshte kur dashuroj, kuptoa se kur s'ndodh, s'ndodh, po që pëlqen diku thotë, "Ore, unë shkul flokët për ty." Po një djalë që thoshte, "Po unë shtrihem në tokë për ty." Po një djalë që thoshte, "Po mi ma thoi trosha ato që vëra pas për ty." Po një vajzë që thoshte, "Po unë hidhem nga gati pest për ty." Po prit mos e kemi lexuar libra dashurie dhe ka dashuria është të bësh marrëzira, të bësh mundurira, të shkulësh flokët, të qash, të shkriesh në tokë, të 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 rejqësh zvarë. Po kjo është dashuria pse keni këtë kompleks kaq të madh. Po s'është dashuri jore. Po ti vetë janë ta qeshen me të madhe çfarë thot ky thon. Jo, jo, ai ka shumë dashuri zonë. Ja unë jam shumë më i gjerë. Edhe unë i bëj pa fund. Po si ta bëj në momentin që unë jam dashuruar. Kjo është dashuria. Ishte më e përgjithshme, Ana, jo vetëm për ty apo vetëm për Fatjonin, ishte për të gjithë të fat. Mirë, ju të dy marrëdhëniet tuaj e përmbledhët me një fjalë. Kemi respekt për njëri tjetrin. Pra as shoqëri, asnjë gjë tjetër nuk ju lidh me njëri tjetrin, vetëm respekt për ato kohë të themi të bukur që keni kaluar në fillimet e programit me njëri tjetrin. Mirë, ndërkohë që duhet të ndalemi edhe në momentet të tjera, do të kemi edhe një tjetër përballje, por me protagonistë të tjerë në pjesën e tretë të programit. Tani do të shkëputemi për pak minuta publicitet dhe përpara publicitetit u do t'ju jap disa informacione për Brand Intimo. Butiku online më i kërkuar për aksesorët e plazhit këtë sezon veror. Kur flet për Brand Intimo, pa diskutim që flet për cilësinë, korrekcinë dhe transparencën e tyre deri në detajin më të vogël. Brand Intimo është brendi që do t'ju sjell gjatë gjithë verës rrisit duke ju siguruar qendra modele për t'i bërë pushimet tuaja të paharrueshme. Kur flasim për Brand Intimo, duhet të kemi parasysh se janë të vetmit që ofrojnë një gamë të gjerë modelesh rroba banjosh për fëmijë të rritur apo gra të moshuara. Kujdesen të sjellin cilësinë premium tek ju në mënyrë që të mbeteni përherë të kënaqur dhe të jeni përherë klientë tek Brand. Ajo që duat të theksoj është korrekësia e tyre në këtim përgjigje në çdo mesazhi tuaj në kohë reale. Për më tepër, çdo klient që blen tek Brand Intimo i shem me detaje dhe me plot transparencë të gjitha rroba banjot, pasi Brand Intimo kujdeset i sjell me foto dhe video reale nga modele shqiptare të gjitha versionet që poston. Rroba banjot që Brand Intimo poston bëhen pa diskutim të preferuara te qindra klientëve, ndaj duhet të nxitoni për të bërë porosinë tuaj, nëse nuk doni të humbisni modelet më të pëlqyera. Ju blini të sigurt dhe mbeteni gjithmonë të kënaqur nga shërbimi i Brand Intimo. Porosia juaj në Brand Intimo mund të bëhet fare thjesht. Mjafton të shkoni në Instagramin ose Facebookun e tyre dhe të shkruani në inboxin e tyre për modelet tuaja të preferuara. Dhe në fakt duhet të nxitoni, pasi sot kishin sjell koleksionin më të ri. Mund të porosisni nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia dhe porosia juaj vjen në kohë reale në adresën tuaj. Kalojmë në publicitet. Pi ujë, thonë.